Përshëndetje zoti Ademi. Përshëndetje për të gjithë juve dhe shikuesit e Falënderi dhe ne urojmë shpresim që t'jeni mirë me shëndet. Mirë jemi me shëndet, po i presim edhe rezultatet e testimit të dytë që sot të duhet të na vijnë. Se testimi i parë ishte negativ dhe urojmë që i dyti të dalë negativ. Po faleminderit. Faleminderit, ju dëshirojmë shëndet gjithashtu. Po zoti Ademi, atëre, cili është vendimi që është marrë për sa i përket institucioneve arsimore në Maqedoninë e Veriut? A do të ketë një hapje shkollash? Ne shpresojmë që ditën e nesërme në seancë të qeverisë të diskutojmë për gjëra gjatë për planin e ri për arsimin cilën e kemi ofruar dhe e kemi përgatitur si Ministria Arsimit dhe Shkencës. Dhe një nga çështjet në këtë plan është që shkollat mos të hapen, shkollat fillore dhe të mesme mos të hapen deri në qershor, pra deri në përfundim të vitit shkollor. Por kjo është vetëm një nga masat të cilët ne i propozojmë për arsye se ka dhe një sër masash tjera të cilët të lidhen me aktivitete rrjedhëse normale, sikur të organizohesht e realizohesht e procesi arsimor normalisht. Që do të thotë nuk do të zhvillohen as provimet e maturës? Pra, një nga opcionet që seriozisht po shqyrtohet nga ana jonë është anulimi tërsishëm apo shfuqizimi tërsishëm i maturës shtetërore për këtë vit shkollor dhe kështu në qofse miratohet kjo të nesërme në qeveri, atëherë me rastin e regjistrimit të nxënësve apo shkollarëve të mesëm në institucionet të arsimit të lartë, në ato programe studimore ku ka konkurencë, atëherë duhet të organizohesht një provim më kualifikues në mënyrë që të bëhet seleksionimi për arsye se matura shtetërore të ne ka dy role, certifikimin se arsimi mesëm është kryer, po shërben edhe për seleksionimin gjatë regjistrimit në institucionet e arsimit të lartë. Pra, gjitha këto çështje po shqyrtohen, një nga çështjet ku kemi propozuar edhe mas konkrete është edhe shtyrja e regjistrimit të shkollarëve fillore, respektivisht të nxënësve në klasë të parë, për arsye se tek ne në Maqedoninë e Veriut në muajin maj është fati i regjistrimit për sezonin e ri. Kështu që planifikimet janë që të shtyhen për në qeshor, matura shtetërore që të shfuqizohet, të organizohet provim kualifikues në institucionet e arsimit të lartë e kështu me radhë. Pra, nuk është e shmarë një vendim final, megjithatë, ky vit shkollor do të quhet një vit që i dështuar, pra duhet të ripërsëritet, është parë edhe ky opsion? Jo, asesi nuk mund të konsiderojmë këtë vit shkollor si vit të dështuar, pengesa apo ndërprerje procesit arsimor, nuk kemi përjashtimisht ato 8 ditë arsimore që i humbëm në momentin kur e sollëm vendimin për ndërprerjen, për mbylljen e shkollave dhe derisa filluam me mësimin nga distanca, dhe se ato njësi mësimore po kompenzohen nga mësim dhënësit dhe po vazhdohet me realizimin e programit mësimor të rregullt. Kështu që nuk ka kurfar arsye aq më tepër kur kemi parasysh edhe dispozitat ligjore të ligjit për arsim fillore. Po provimet e maturës si do të bëhet vlerësimi? Pra ju thoni që nuk quhet, nuk do të ripërsëritet, nuk quhet i dështuar, nuk do të ketë provime të maturës. Si do të bëhet vlerësimi dhe sa efektiv ka qenë mësimi online për të quajtur i panevojshëm për të ripërsëritur? Po, në momentin kur sollëm ne dekrete me fuqi të ligjit në Maqedoninë e Veriut, ne parashikuam edhe një dispozit konkrete edhe në arsimin fillore, edhe në arsimin e mesëm, po edhe në arsimin e lartë, që gjatë kësaj periudhe derisa organizohet mësimi nga distanca të mund të bëhet edhe vlerësim i nxënësve respektivisht i studentëve. Dhe ai vlerësim po bëhet nga mësimdhënësit, pra po notohen nxënësit nga ana e mësimdhënësve dhe nuk ka kurfar pengesash dhe nuk ka kurfar arsyesh që ta konsiderojmë këtë çështje të dështuar, për arsye se po zhvillohet procesi arsimor nga distanca dhe po ndërmerren të gjitha aktivitetet të cilat ne i kemi parapa dhe në rekomandime nga Ministria Arsimit dhe Shkencës. Pra, notimi po bëhet, mësimi po mbahet, po vetëm, po shfuqizohet, po mendojmë për ta shfuqizu
maturën shtetërore, më thonë të drejtën, po mendojmë se opcioni tjetër është prolongimi për, për një periudhë të caktuar, se matura shtetërore tani do të duhet të mbahet në qershor, e njëri nga opcionet është që të shtyhet në korrik. Sikurse edhe në Shqipëri që është marrë vendimi që do të mbahen, të paktën një vendim në qoftë se në dieni, Ministria e Universitetit ka vendosur që të mbahen, të zhvillohen prodhimet e maturës. Po, mirë po, te ne më shumë anojmë ka shfuqizimi tërësishëm i maturës shtetërore për këtë vit shkollor, vetëm për këtë vit shkollor. Ndërsa procesi seleksionimit të bëhet në institucionet arsimit të lartë për ata të cilët janë të interesuar të vazhdojnë me mbindërtimin e tyre arsimor. Ju falenderojmë zoti Ademi për intervistën e drejt për drejt në Euronews Albania. Faleminderit, suksese.